Janë bërë një muaj që kur Ramush Haradinaj është drejtuar gjukatës kushtetuese për interpretim të funksionit të qeveris pas dorheqës së ti, por kushtetuesja ende nuk a kthyer një përgjigje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thekson se nuk mund të ndërmarë asnjë veprim pa ndarje të buxhetit për organizimin e zgjedhjeve. Ndërsa, Instituti Demokratik i Kosovës thotë se vonesa e buxhetit mund të prodhojë organizim të dobët të zgjedhjeve. Mosmarrja një vendimi për kërkesën e një muaj më parë të kryeministrit në dorëheqje Ramush Haradinaj nga gjykata kushtetuese për interpretimin e funksioneve të qeverisë pas dorëheqjes e ka bllokuar punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për organizimin e zgjedhjeve të parakoshme të 6 tetorit. Kjo pasi mjetet e nevojshme për organizimin e këtyre zgjedhjeve nuk po mund të ndahen nga qeveria në detyrë e Republikës së Kosovës pa një vendim të kushtetueses. KQZ-ja thotë se nuk mund të fillojë asnjë procedurë për organizim pa ndarje të mjeteve. Gjykata kushtetuese ka treguar se lënda është në shqyrtim, mirë po bazuar në afatet kohore të kësaj gjykate, janë edhe 2 javë në dispozicion deri në marrje të vendimit. Kjo lëndë tashmë është duke u shqyrtuar nga gjykata. Përsa i përket afatit kohor për shqyrtimin e kësaj lënde, gjykata nuk ka ndonjë afat të caktuar për vendimarrje. Megjithatë, bazuar në praktikat e deritanishme me kërkesat institucionale që ngërthenin në vete situata më urgjente, koha minimale për vendimarrjen e gjykatës varion nga 1 muaj e gjysmë deri në 2 muaj. Kjo për arsye se janë një sër veprimesh procedurale që gjykata tani duhet të ndërmarrë, si para shqyrtimit e po ashtu edhe pas shqyrtimit të lëndës, të cilat zbatohen me rigorozitet në çdo kërkesë të parashtruar. Si pas Institutit Demokratik të Kosovës, data zgjedhjeve nuk mund të shtyhet për mos ndarje të bugjetit, për vonesat e tila mund të shkaktojnë mos organizim të mirë të zgjedhjeve. Dhe qëfar do vonesin nga ana e Ministrisë e Financave në këtë drejtim për të mos alokuar mjetet, ndikon negativisht në realizimin e operacioneve zgjedhore, cilat gjithse janë diku rreth 390 operacione zgjedhore, cilat do zhvillohen deri në ditën e zgjedhjeve. Sidoqoftë, edhe në rast të vonesave eventuale nga Ministria e Financave, data e zgjedhjeve nuk mund të ndryshojë, duke qenë se njëta është dekretuar tashmë nga presidenti. Nuk kemi pasur asnjë palë zgjedhje, të cilat janë organizuar dhe për cilat janë dalë mjetë nga ministri cilat kanë qenë duke funksionuar, mirë po të njëtat janë dalë nga ministra në detyrë të cilat kanë qenë duke mbajtur këtë pozitë. Eugen Cakulli nga Instituti Demokratik i Kosovës pret që në fillim të javës që vjen kushtetuesja të merë vendim për kërkesën e Haradinajt. Fillimisht, gjykata kushtetuese ka fatin e rregull prej rreth 2 muajsh pra kur mund të kthej përgjigje, mirë po nuk përjashtohet mundësia që gjykata kushtetuese të marrë një vendim edhe më herët. Dhe në bazë të deklarimeve të zyrtarëve nga kjo gjykatë cilat kanë qarkulluar në media, pres që një vendim i tillë të merret më së largu në fillim të javës së ardhme. Mirë po besoj që edhe vetë javë ardhme është vonë për të ndarë mjetet për KQZ-n, duke qenë se këto operacione cilat janë para portë për të zhvilluar, sidomos ato që ndërlidhen me informimin dhe edukimin e votuesve, hapja periudhës së shërbimit të votuesve dhe të tjera cilat janë planifikuara për këtë periudhë, janë të rëndësishme së madhe, andaj duhet që të përfundohen brenda periudhave të parapara zgjedhore. Bugjeti i paraparë për zgjedhjet e parakoshme të 6 tetorit është 5.698.486 euro, por ende Ministria e Financave nuk e ka ndarë këtë bugjet. Takimi sotëm ndërmjet kreu të LDK-s Isa Mustafa dhe kreu të vetëvendosjes Albin Kurti ka përfunduar pa marrëveshje për koalicion, ndonëse afati për regjistrimin e koalicioneve në KQZ përfundon nesër. Që të dyja subjektet janë këmbëngulëse për postin e kryeministrit, derisa LDK deklarohet se vetëm Vjosa Osmani mund të jetë kandidate për kryeministre, vetëvendosje thotë se kushtëzimet e tilla e zbehin mundësinë e koalicionit. Një ditë para përfundimit të afatit për deklarimin e koalicioneve parazgjedhore, kryetari i LDK-s Isa Mustafa dhe kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti u takuan në njërin nga objektet hoteliere në kryeqytet. Ky takim u zhvillua pa praninë e mediave, pas takimit nuk dhan deklarata për media. Ndërko, kryetari LDK-s Mustafa në intervist për Bota Sot foli për zhvillimet pas kandidimit të Vjosa Osmanit për kryeministre. Me rëndësi është të definohen objektivat e qarta të qeverisjes, të ekipohet një qeveri e përgjithshme ndaj qytetarve, karshi ligjit dhe karshi partnerve të ndërkombëtar. LDK nuk hynë në koalicion parazgjedhor pa kandidatin e saj për kryeministër.
Në qovë se nuk gjejmë zgjidhje në këtë fazë, atëherë mbetet që kryeministrin ta jap LDK-ja ose VV-ja pasi të kryhen zgjedhjet, varësisht se kush është partia e parë. Pakor pas takimit Mustafa Kurti, nën kryetari LDK-s Lutfi Haziri, tha se po punojnë që të arrijet marveshje me vetëvendosjen. Natyrisht LDK-ja ka kandidatën e vetë për kryeministrë, jo kandidatë të mundshme, ka kandidatën e vetë për kryeministrë, është kandidatë dhe kryeministre e LDK-s. Na dëshërojmë me bo kryeministre të Republikës. Kështu që ata de facto e kanë liderin e tyre, e kanë... Zoti Kurti ka qenë gjithmonë i nominum i vetëm i vetëvendosjes për kryeministër. Nuk kam pas plan dytë asnjëherë. Kësaj herë ne po i thojmë bashkonu me ne se me vjosën dalim mirë të subjektet politike dhe kjo qëllimi. Ne po punojmë më bashkun, besoj që bashkimi po ndodh vetë. Në anën tjetër, ish deputeti i lëvizjes vetëvendosje Libur Naliu tha se kjo parti nuk ka asgjë kundër kandidatës për kryeministre Vjosa Osmani, por theksoi se kushtzimet nuk ndihmojnë për arritjen e marrëveshjes për koalicion. Unë mendoj se takimet që po bëhen janë takime shpresdhënëse, meqense po bëhen, pra po bëhen dhe po hapet mundësia që të ketë ato të tjera, janë të gjitha këto takime shpresdhënëse që do mbasi do të kemi koalicion. Natyra e kurzimit mund tjetë problemi kryesor. Pra, kur të ulemi dhe të bisedojmë, unë besoj që bisedat pa kurzime mund të sjelën të marveshja. Dhe është mjaftë të mundshme, unë për atë jam optimist. Për deri sa të mos ulemi dhe të qesim të gjitha gjërat në tavolinë, dhe të flasim sinqerisht dhe të heqim kurzimet, është të fështirë që të ketë. Gjaditës kryetari LDK-s Isa Mustafa zhvilloi takim edhe me kandidatën për kryeministre Vjosa Osmani dhe me ish deputetin e pavarur Korab Sejdiu. I pyetur nga gazetarët se a do t'i bashkohet LDK-s, ish deputeti Sejdiu tha se u bisedua për koalicionin LDK vetëvendosje. Nuk kom vendosur ende edhe a do të vazhdoj të merrem aktivisht me politikë, do të ta do të garoj si deputet. Thjesht pata dëshirë që me bën një veprim të vullnetit mirë që me vnu vetën në dispozicion se ka nevojë me ndihmë në çfarëdo mënyre për me arritë qëllim. Po shihet që ka gjasa shumë të mira me ndodh. Jemi ofër finishit, ofër fundit të thotë dhe është e rëndësishme që çdo njeri i vullnetit mirë me bën një farë lloj presioni pozitiv tek dy partitë që mu arritë këtë qëllim. Gjaditës, kryetari LDK-s Isa Mustafa zhvilloi takim edhe me forumin rinor dhe strukturat të tjera të kësaj partie. Ramush Haradinaj ka deklaruar se një nga arsyet e dorëheqjes së tij ka qenë presioni ndërkombëtar për heqjen e taksës ndaj Serbisë, pavarësisht se dorëheqja e tij erdhi pas ftesës që i bëri gjykata speciale në cilësinë e të dyshuarit. Si kandidat për kryeministër nga koalicioni AK-PSD, Haradinaj tha se qeveria e re e udhëhequr nga ai nuk duhet ta heqë taksën ndaj Serbisë deri në njohjen e Kosovës, sepse sipas tij një vendim i tillë do të ishte tragjik për vendin. Për këto veç çështje të tjera ndjekim intervistën me Haradinaj, të cilën e realizoi kolegu Burim Sariçi. Zotja Haradinaj, pa dyshim që qeverinë e re e presin sfidat të mëdha, ndërto edhe procesi dialogut midis Kosovës dhe Serbisë, gjithashtu taksa, por edhe procesi liberalizimit e vizave. Ju po synoni postin e kryeministrit, nëse do të ishit prap kryeministër i vendit, cili do të ishte hapi i parë që do ta merrnit në procesin e dialogut. Kosova ka shansi që jep dialogut edhe marrëdhënieve me Serbi, pra dhe menjen do t'ja kushton konsolidimit vetë në branqë, pra konsolidimit vetë si shtetë, në gjitha nivellet e institucioneve shtetërore ekonomisht, dhe dialogu varet shumë nga qëndrushmëria, nga ajo se si qëndro Kosova. Çështja e dialogu të është çështja e interesit nacional, edhe nëse është shtirë të arrijet një tasom një unitet në përfasim, pra që t'jemi gjithë pjeshe një dialogu ose delegacioni, me gjithë të duhet kemi një unitet para prak, para se me marë qëndrim me Serbinë, pra duhet kemi proces të konsultave të mbranqëm, një proces të konsultave të mbranqëme, që kushdo që përfaqëson Kosovën, para se të shkon në takime me Serbinë, të zhvilloj konsultat të mbranqëme. Dim që verdikti apo versioni gjykatës kushtetuese ishte që qeveria ta udhëheqë procesin e dialogut, a jeni gatshëm që ta merrni përsi për këtë barë në qoftë se do t'jeni kryeministër? Çdo barë që i takon kryetarit qeverisë e ka marrë përsi për, edhe e marrë, por nuk mund askush me më detyru me hy në qëfar do procesi, e qëri është i rrezikshëm për Kosovën ose i dëmshëm.
Pra nuk do të thotë që gjykata kushtetuese s'ka autorizuar s'kenë me folë për ndarjen e Kosovës, as me shku me marrë pjesë një proces jo transparent, edhe ku flitet për ndarje të venit. Pra këto e ndalime substanciale, unë e kam ndjesh i mision timin, pra ndaljen ati proces, jo marrën pjesë në atë proces, për ndaljen edhe heken e çdo fuqije, çdo legitimiteti ati procesi, rikthimin e procesit në durë të sigurta, si kurse ishte rasti në samitin e Berlinit, duke pas parasysh se Kancelaria Merkel ishte qartë e pozicionume kundër ndryshimit kufive dhe coptimit Kosovës, kësisoj pra kjo atëherë ka qenë misioni në të ardhen, unë mendoj që Kosova nuk guxon me lëviz me taksën, për shkak se e krijon një zbrasti që duhet me mbulu me diçka tjetër, e diçka tjetër mund t'jen kërkesha dhimshën për Kosovën, nuk besoj që do t'insistohet në ndarje, se ndarje besoj o te i kalu, po mund t'insistohet në zgjidhje çuditshme qoftë për Trepçën, qoftë për asociacionin e komunave serbe, që do t'ishte një zgjidhje çuditshme, pra jo funksionale për Kosovën, edhe pse Trepça është zgjedh, edhe pse është pjesë e Kosovës, se çdo gjë ka kalu, prapë nëse ne e japim taksën tash, ose tregun, prapë do të na kërkohet diçka në fund. Çdo herë bashkia ndërkombëtare e ka mashtruar Kosovën, i ka thënë kjo është marrëveshja e fundit, kjo është hera e fundit që ju keni më dhënë diçka. Prej që kanë filluar negociatat, kanë dhënë atë sari, pastaj kjo, pastaj ajo, pastaj u mendoi që është mashtrim klasik. Kërkesha që tash me hek taksën, e pastaj kur vjen njëra do të na kërkohet, njëra që po na kërkohet tash me hek taksa, edhe atëherë do të na kërkohet diçka tjetër për njëra. Po, pikrisht, Serbia ka shfrytzuar taksën që ta kushtëzoj procesin e dialogut Kosovë-Serbia. Ja, nuk po e kushtëzon dialogun Serbia, Serbia po e vonon njohjen. Po jo, edhe pse na e hekim taksën, Serbia nuk na njeh më njëherë, pa qenë gatshme me na njohë, sepse Serbia duhet me kërku mu hek taksa për me na njoft, jo për proces. Pra Serbia shumë e mëshme, po hëtë kush për mu këthyn të javë në tavolinë është heke e taksës, se fiton dyherë, në ne na hekim taksën, ajo e rikëthen tregun, në ndy e ka dherën që me kërku pjesën tjetër. Nëse do të ishte dikush tjetër kryeministri dhe do të vendoste për pezullimin e taksës apo heqjen e saj, cila do të ishte forma e kundërshtimit nga ana juaj? Jo, si qeni, do të bënte një gabim tragik kushdo që bën eksperimentet këtila, për shkak se nuk po bëhet gjallë për ndonjë politikë të azom ditore ose arsyet qeverise, po bëhet gjallë për një politikë nacionale, nuk është vetëm e qeverisë, është e gjithve, nuk është asë një qeverie, pra është e se cilë qeverie, e kësaj që është, e asaj që vjenë, do të ishte një gabim tragik për Kosovën. Asë nëse bashkësia ndërkombëtare insiston që të pezullohet për një kohë të caktuar si që ka kërkuar Shëbaja në tentim për të vazhduar dialogu, asë kjo nuk do të ishte forme e pranuar? Pa shumë letë, bashkësia ndërkombëtare, Shëbaja ka bo presionin e vetë. Ai presion ka sjellë deri te ndërhiqja e qeverisë, deri te shkumja në zgjedhje. Nuk besoj që vazhdimi i këtij presioni do të jep rezultate më të mira se këto që i ka dhënë. Mendoj se presioni duhet të drejtu ka Serbia, e cila jo mënyrë jo parimore ka kurzu dialogun me taks. Edhe unë nuk mendoj që do t'i rëndohet Kosovë shmatutje presioni, sepse edhe mund t'a destabilizo Kosovën, një presion i tillë. Sa i përket emrimit të Josep Borrell, spanjollit në politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, është përfolur shumë që mund të sjellë probleme sa i përket qasjes ndaj Kosovës, pasi që Spanja nuk e nje pavarësinë e Kosovës. Si e sheni ju emrimin e tij në këtë pozitë, pikrisht në këtë moment kur Kosova dhe Serbia po përflitet që mund të arrijnë një marrëveshje? Po, Borrell është ministër në këtë rast, kryeministër nëse flasim kështu me ekuivalencë, krye komisioner është një zyrtare gjermane, ish ministër mbrojtësh, e njoft në përqendrimin edhe të saj, pastaj qëndrimin e Gjermanisë për mos ndarje, edhe për një marrëveshje Kosovë-Serbia obligative, ligjore, e respektueshme në kufit e ekzistues. Pra, ministri e ka zarë me dalë kundër kryeministrit,
të paktën kjo është ai shpjegimi i parë që mua më dhan tani pa parajgjuar se çfarë ndërmi do të ketë zoti Borrell. Po ndërlidhem se edhe kryeministra e Serbisë pati një takim, ajo tha që me Borrell është Serbia do të ketë një çështje shumë pozitive komunikimi, ndërsa Kosova do ta ketë vështirë pasi se kanë njohur pavarësinë. Kishte ajo një takim me Borrell, po shefi e Borrellit ose shefi i Borrellit është Gjermani. Kancelaria Merkel ka qëndrim shumë të qartë, Berlini ka qëndrim shumë të qartë, e ka njohur pavarësinë e Kosovës. E ka pengu e coptimin e Kosovës dhe ka qëndrim shumë qartë për Balkanin përëndimor për venet tona, samiti më falë procesi Berlin dhe proces tjera, edhe nuk mundet një minishe me dalje ashta, pra Gjermania nuk do të lejon mo një devijim që i ka ndodhë me procesin e zonë e Shmogërini, pra nuk do të lejon gabimin dyhemu për sërit, as mungesin e transparentës, as devijimin e dialogut, edhe as dalje nga kornizat e një dialogu, që dialogu ndodhë për njohje. Po ndalim edhe të çështja e liberalizimit e vizave, ky proces mjafti i stërgjatur, themi kështu, pavarësisht që Kosova i ka përmbushur kriteret nga ana e saj, por që po vlerësohet tashmë që është bërë proces politik brenda vendeve të bashkimit evropian. Qeveria e re si duhet të qaset ndaj kësaj politike tek ato vende që hezitojnë? Që jemi në proces, ne mendoj që nuk kam vetë shumë punë, pra tani në shtator do të vjen delegacioni ministrisë mbrëmshme në Gjermanisë, ose java para, ose java tretë, dhe përmbyllet e procesi zbatimit e liberalizimit, që ka ndohë kur meret vendimi, pra gjitha ato procese që du të mendohë, e kjoj model pashtaj është i pranushëm edhe për venet tjera dhe nuk ka shumë punë për Kosovën, pra jemi vesh në finale, edhe të zbatimit, të vendimit, se post marrës vendimit janë edhe aspektet zbatimit pastaj, se implikon gjdo kufin, gjdo kompjuter bashkimit e Europian, gjdo qender të mlidhesh informatave, edhe ne atë po bujmë gati tani me Gjermanin, që kur merët vendimi, mos me pasha është një lojë shqeqimi dhe mos me kryur shqeqim për bashkimin e Europian, dhe anja vendim, pra na jemi në atë fazë duke punu, edhe arsyeja pse kjo po vohet për para është që kur të konfirmon Gjermania se ne i kemi pastru çdo aspekt me Kosovën, i besojnë Gjermanisë, është veni ma kompetent dhe ma rigoroz në to tema, edhe kësisoj besoj që në atër nuk do të kemi rezistencë prej Francës, apo prej Hollandës, apo prej venëve tjera. Po me qëllim po e përmbyllim nga vizita ime në Gjermanie, takimi me zotin Zihofer, ministrin brendshëm, ne jemi në proces me finalizu atë që është dashë mu finalizu pas vendimit. Se dhe kërë meret vendimi, është një kohë deri të operacionalizimi i vendimit, që me fillu me uzbatu në për këjtë vendkalimet kufitarë, në për shdo kompjuter, në për shdo sistem danave tyre. E ne për e bojmë gati pra një situatë zbatuse, e cila nëse meret vendimi, pastaj është gati me automatizm, pra nuk merë shumë kohë në zbatim. Po kjo vendimi mund të jetë i zgjatur, apo mund që brenda vitit e meret? Jo, nuk është qudi me marrë në këtë vjeshtë, pra qoftë edhe para zjevë është i mojshëm, pra nuk është qudi, ose në tetorë beshoj po se po, pra nuk është një proces në pakufi, edhe nuk ka rezistencë madhe për Kosovën, sepse nuk është vendim që kërkon gjdo vot, gjdo vend me thonë po, kërkon 2/3, pra dhe në një vend që thotë jo, është një farë vot e kualifikume, edhe nuk është shëtësu se në ashtë edhe një vend për një ashtu e caktu me shmu i thëtë po, pra në shpresojmë që gjithë të thëmë po. A presim si vjetë kemë liberalizim një pytje mjaftë që shtu o shpesh? Po, unë e jam theli bindun që vendimi vjenë si vjetë, theli bindun, dhe tëtë nuk sho probleme që fajtë natyre që vënojnë jashtë aktiviti vendimin. Edhe nëna kanë lutë, mos me dhonë data, për shumë arsyna e kuptoni se tash jemi në proces gjithore dhe mendojnë që na e kemi halin me dhonë lajme veç për vota. Na kanë lutë mos me dhonë data. Koalicioni i OJQ-ve për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në Veprem bëri thirrje partive politike që në listat zgjedhore të garantojnë pjesëmarrje 50-50 për të dyja gjinit. Po ashtu, DNV kërkoj edhe pastrimin e listave nga personat që nuk jetojnë më.
Koalicioni organizatave jo qeveritare për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në veprim konsideron se partit politike në listat e tyre zgjedhore duhet të ofrojnë mundësi të barabartë për të dyja gjinitë. Sipas Demokracisë në veprim, partit politike duhet të respektojnë kuotën gjinore edhe në komisionet komunale zgjedhore. Duke treguar vlerë të emancipimit edhe të angazhimit në përpushmëri edhe me përbërjen e popullatës, të garantojnë lista 50-50. Do të në listat e tyre për kandidat të përfshihet kuota gjinore e barabart 50-50. Ne e vëmë thirët gjitha subjekte politike që të shfrytëzojnë të drejtën e tyre dhe me të rrethëni që në listat për nominim të antarëve të KFZ-s të respektojnë kuotën ligjore, qoftë nga ligji për barazi gjinore, por qoftë edhe nga masat që ata dëshirojnë të marrin si parti politike. Demokracia në veprim kërkoi edhe pastrimin e listave të votuesve në mënyrë që të vdekurit mos të figurojnë në lista. Që nga tje ne mund të shohim antarë tanë të familjeve që mund të jenë të vdekur edhe mund të ndodhen në listë. Edhe ne duhet ta shfrytëzojmë këtë drejtë si qytetar për të plotësuar formularin i cili rrjedh nga komisionet komunale zgjedhore për t'i drejtuar institucionet gjyqësore për të kërkuar nga KKZ të bëhet tërheqja e listës së këtyre antarëve. Koalicioni organizatave jo qeveritare për vëzhgimin e zgjedhjeve Demokracia në veprim i bëri thirrje Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe partive politike që të marrin hapa konkret në edukimin e votuesve për mënyrën e votimit për të evituar fletvotimet e pavlefshme. Pason një përmbledhje e lajmeve të shkurta. Ambasadori Amerikan Philip Kosnet vizitoi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në takimin me kryetarën e KQZ-s Valdete Daka, ambasadori Kosnet shprehu mbështetje për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në organizimin e zgjedhjeve të 6 tetorit. Ambasadori Kosnet në mesazhin e tij vuri theksi në rolin thelbësor të KQZ-s për proceset demokratike, si dhe përgëzoi KQZ-n për punën e deritanishme, duke e inkurajuar për të vazhduar në këtë drejtim. Antarët e KQZ-s shprehen përkushtimin e përbashkët për të punuar në përmbushjen e detyrave kushtetuese dhe ligjore në organizimin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Kryeministri në Dorheqi Ramush Haradina i kujtoi luftën dhe flijimin e familjes Saliu të Shushicës së Istogut. Sa se nderojmë sakrificën e familjeve anëkënd Kosovës të cilat u martirizuan për lirinë e Adveut. Theksoi se është dëshmi se çfarë çmimi ka paguar populli ynë në përpjekjet për të drejtën tonë. Kryeministri në Dorheqe kujtoi edhe qëndresën e dëshmorve të komunës së Hani të Elezit, tha se në kujtim të luftës së brigadës 164, që mban emrin e heroit të Kosovës Gafur Loku, nderojmë luftëtarët e komandantët e zot të kësaj brigade, bie të zgjedhur të popullit ton, që morën pjesë në luftime gjithandej vendi duke shkruar me gjakun e tyre faqen më të lavdishme të historisë të Kosovës. Haradina i tha se zotohet se do tjetë për herë në mbrojtje të vlerave të luftës sonë çlirimtare. Kompania rajonale ujësielësit Prishtina njoftoi se aksioni ndaj konsumatorve Borxhlin do të filloj të hënën më 2 shtator. Me këtë rast, Borxhlinjëve do të ndërprehet lidhja në rrjetin e ujësielësit dhe të kanalizimit. Borxhi i konsumatorve për ujë dhe kanalizim është mbi 40 milion euro. Paraditës ndërkombëtare për të pagjeturit thirrjet e nënave edhe njëherë ngritën zërin për zbardhjen e fatit të më të dashurve të tyre duke kërkuar nga institucionet vendore e ndërkombëtare që për këtë tem ti vendosin kushte sërbis. Thirrjet e nënave kërkuan që të mundësohet pjesëmarrja në bisedime. Kryetarja e shoqatës thirrjet e nënave, Nysrete Kumnova, tha se nuk e kanë të lehtë që 20 vjet të bredhin rrugëve dhe të trokasin në secilën derë për t'i treguar botës krimet makabre që kanë ndodhur. Kishte një kërkesë për institucionet. Dhe në qoftë se ju nuk mund të vendosni kushtet e bisedime, na lejoni neve përfaqësuesve të familjarëve të marrim pjesë në bisedime dhe t'ua themi troq me fakte dhe si të jemi shumë të indenuar, shumë të sakatosur, 20 vjetë, shpia thot, shtrati thot,
pa fëmi. E vështirë, keni shumë nona këtu që kanë humbur këtë familjen. Gjakovski, këtë jenë ka 4, 5, 6 të arrestuar të zhdukur. Këshilltari i kryeministrit në Dorheqe Ramush Haradina, Jahja Luka, tha se gabimi është bërë në Bruksel që është biseduar për temat të tjera e jo për të pagjeturit. Nuk kemi me qka mu lavdu. Oshtë arrit një sukses në zbordën e fotit, ndoshta ma i mirë në region, mirë po është gabim me qujtë sukses. Dërisa ne i kërkojmë edhe 1647 njerëz tonë, të cilët na mungojnë, ne nuk mujmë mund e avdu edhe mu krekos që kemi bo diqka. Gabimi është bo në Bruxelles. Nuk është dashtë me diskutu për disa tema të cilat absolut jenë kry me përfundimin e luftës. Kosova e ka fitu lirin e vetë, edhe nuk kemi qka të bisedojmë na për disa qështje. Është dashur me bisedu për dëmet e luftës, për zhdukurit. Kryetari i Komisionit Qeveritar për Personat të Pagjetur Prenk Gjetaj tha se qëllimi kryesor i institucioneve duhet të jetë kërkimi, gjetja, identifikimi dhe dorëzimi i mbetjeve mortore në mënyrë që familja të përfundoj ankthin e dy dekadave. Komisioni Qeveritar me përkrajnë institucionet Qeverisë Republikës Kosovës ka bërë përpjekje që në këtë proces të koordinoj aktivitetet me gjitha institucionet, edhe onën profesionale, edhe onën kushtimisht të thamë politike, politika ta mbështet dhe ta përkra dhe ta ndihmoj, jo ta politizoj çështjen e personave të zhdukur. Ftesës së nënave gjakovare nuk ju përgjigj shefja e zyrës së BE-s në Kosovë Natalia Apostolova, me arsyetimin se ka tjetër agjendë për sot. Edhe kronika në vijim sjellë shqetësimet e familjarve për fatin e të pagjeturve, sërish u theksua se vendodhja e të zhdukurve dihet mirë, por që pëmbahet pengi politikës. 30 gushti hap plagët në secilën shtëpi ku mungon dikush. Dita ndërkombëtare e personave të pagjetur u sjell atyre edhe njëherë në kujtes, që ende nuk din asgjë për fatin e më të dashurve të tyre. Tani në prag të zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Republikën e Kosovës, Bajram Çerkini u bëri thirrje të gjitha shoqatave që të mos pranojnë të takohen me politikan për fushata zgjedhore. E kam edhe një apel të gjitha shoqatat, mos mujsha të shoqatat të familjarët e shoqatës zëri prindërve dhe në këtë qendër na do të kemi një takim edhe një herë para zgjedhjeve të përbashkët këtë zgjarur. Do t'i përrasisëm familjarët se largë politikës, nuk përzihëm ku javën votat, po mështi morën akter të tyne mrena, mështi prënujnë mrena në shëqot. Zëri prindës komi prënu mrena në shëqot. Çerkini nga qendra burimore për personat të zhdukur thot se nuk pëmarin përgjigje konkrete për asnjë nga pyetjet që po i drejtojnë. Se politiqorët e Beogradit, po edhe ndërkumëtorët, po mështi ndoj edhe vendurët, politiqorët e mojnë pengë, zbardin e fotit e pargjitën, mjerisht na mojnë pengë edhe neve të gjallëve të cilët, gjithmonë na re teli nevesh, o bob, hajde merëm, o e non, hajde merëm, o vlo, hajde merëm, o e motër, hajde merëm, o vlo, e shumë të tjere, të cilët ju re teli në vesh gjithmonë, hajde, merë nëse dona me konë ofër juve. Nuk bonë sa duhet, nuk jënë tim sinqertë, nuk jënë serios në dajnë kësoj qështje, e cëla për mu është plogë pa shërushme dhe është fështirë të shërëshë një prindë, se nuk që 21 vjetë nuk dihet ku është. Drejtori i mjekësisë ligjore Arsim Gorxhaliu, tashë 20 vjet, është i përfshirë në procesin për ndriçimin e fatit të personave të zhdukur. Thotë se kjo çështje ka mbetur nën mëshirën e një trysnie ndërkombëtare. Thjesht mungojnë informata. Ne dimë fare mirë se Serbia ka qenë një shtet ushtarak dhe policor dhe ka qenë organizuar dhe dimë se ata çdo gjë kanë bënë me proces,
këtë edhim edhe nga e kaluara, sepse shumë procese kemi gjetur ku ata me centimetra kanë ditur, dhe të se kuj kanë barosur 20 evrar, por jemi në mëshirë e një trusnije ndërkombëtare cila nuk është duke ndodhur ashtu seriozisht, si që do duhet të ndodhë të thotë ndaj servis për të treguar vend lokacionet se ku mund të ndodhën të afrën ta. Nesër në ditën ndërkombëtare për personat të pagjetur do të marshohet në sheshet kryesore të Prishtinës dhe familjarët e krerët institucional do të vendosin lule në Obileskun pranë kuvendit të Kosovës. Qendra burimore për personat të zhdukur në Kosovë kërkon edhe 1653 persona, fati të cilve ende nuk dihet. Disa makina të kompanive funerale mes ditën e sotme jazun derën komunës së Prishtinës në shenjë proteste kundër marrëveshjes ndërmjet Bashkisë Islame, komunës së Prishtinës dhe Ministrisë së Tregtisë, e cila sipas tyre jep bikut monopolin mbi këtë fushë veprimtari. Kompanitë që kryen shërbime funerale përmes një proteste kritikuan Bashkisinë Islame të Kosovës për monopol në kryerjen e këtyre shërbimeve. Në emër të kompanive Blerim Nreci i përmendi vendimet e Bashkisë Islame që sipas tij janë jo ligjore. Komuna i ka jep një mundësi Bashkisë Islame që zhvilloj biznes mrena për mrena coj dhe krijoj shitje maramense të arkivoleve, drasave, qefinit edhe shërbimeve tjera funerale. Kërkoj nga komuna e Prishtinës që ndërmer me njëherë një veprim të ndalë, ne si kompani nuk kemi drejt të ofrojmë shërbim të qytetarit Prishtinës me numër fiskal të jemi të licensu për Ministrisë së Tregtisë të hyrat në Bashkisë Islame mrena një mujt sillen rreth 35.000 euro. Kemi punu 7 kompani, tash nuk punoj mas një. Vetëm automjete janë me dikun rreth 100.000 euro automjete që nuk kam punë, kurse Bashkia Islame punon me një kamionet. Këto veprime të Bashkisë Islame si pas në recit janë jashtë regulorës dhe statutit të tyre. Ne nuk kemë drejt me punu dhe Bashkia Islame ka kriju monopol jo vetëm në Prishtin, po ka kriju monopol në gjithë teritorin e Kosovës, punon ilegalisht që me regulorën edhe me statusin e saj brenda për brenda Bashkisë Islame nuk ka drejt bëj shit blerjen e drasave, sanakave, piramidave, shërbime vareza, pastrim e shërbime tjera. Në Reci bëri të ditur se ka 2 vjet që nuk e kryen këtë shërbim në krye qytet, ndërsa në gjithë këtë periudhë, vetëm një heru takuan me kryetarin e komunës të Prishtinës Shpend Ahmeti, i cili si pas ti nuk ka dhën as një premtim për përmirësim të situatës. Këto kompani gjatë ditës protestuan edhe para objektit të Bashkisë Islame dhe Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Me gjithë kërkesën për përgjigje të Bashkisë Islame, përfaqësuesit e saj nuk ishin të pranishëm gjatë ditës në zyrat e tyre. Nëse nuk gjendet zgjidhje, kompanitë që kryen shërbimet funerale kërcënuan se sërish do të protestojnë para komunës së Prishtinës. Për herë të tretë, banorët e fshatit Koreten të Kamenicës kanë protestuar kundër rjedhës së ujrave të zeza në lumin Krivareka, lumi i cili kalon në mes të këtij fshati. Banorët ankohen se për shkak të kundërmimit të rënd dhe ndotjes së lumit, po rrezikohet shëndeti i tyre. Me pankarta e duam Koretinin të pastër, nuk e durojmë dotjen stop helmimit të fshatit, banorët e Koretinit kërkuan daljen e rrjedhjes së ujrave të zeza në lumin Krivareka, që kalon në për këtë fshat të Kamenicës. Qëllimi i kësaj proteste është ndotja e lumit nga qyteti Kamenicës, të cilët e kanë bartë kanalizimin prej daljes qytetit edhe në fillim fshatit, në fillim lumit dhe lëshojnë kanalizimin. Dhe kjo protest është pikrisht për me hje këtë ndotje, këtë që është e shkatëru, mbrëmje, zakonisht aromat nuk mund me jetu banorët, kështu që protesta është duke vazhduar, është hera tre që dalëm, kena pas premtime, kena pas, po asë njëherë nuk është ndërmarë, sot jemi pak më të organizumë dhe kemi vendosë që së bashku me banorët me mbyllë kanalizimin atje, sepse sa kanë të drejtë ata, qaq kemi të drejtë na me mbrojt vetë vetën. Rrjedhën e ujrave të zeza pranë lumit që rrjedh afër shtëpisë së tij e kundërshton edhe imami i xhamisë Koretinit Fehmi Leci.
lum i cili se është shumë i ndotur nga urat e zeza. Vërtet, jeta është shumë e rënë dhe vështirë. Unë banoj afër këtu, afër lumit, shumë afër e kam shtëpinë. Nuk kam mundësi as me dalë në bërë të shtëpisë. Është vështirë edhe rrugës me kaluë. Është vështirë edhe dritare të shtëpisë me i hapë për freskim. Për arsye se kundërmën shumë erë e keqe edhe rëndë. Ne kemë bonarin, kemë pusin, por nuk e shvezojmë për arsye se është ndytë. Ata përdorëm vetëm për pastrimin e robeve, gjonave tjera tjeshta, kurse përpije marëm ujën e përviset malore. Së është vështërsuar jetesa në këtë fshat për shkak të ujrave të zeza, thotë edhe banori Musa Demi. Edhe këtu jetojmë afër 30 metra këtu nga kjo ndotje tepër e rënë, e cilën na mundon shumë e shumë. Pra vetë pamja të rregullt edhe protesta këtu se kemi pak nësitë ndryshme, të jetë mdhaja, ujrat e zeza dhe plerat, enat e ndryshme e kanë bënë atë vetën që gjithdo ditë nuk ka asnjë familje e cila nuk lajmërohet të mjeku për shkak fytit apo mushkrive. Nuk ka fëmijë që smerë do një medikament apo shirup. Zëdhënësja e pushtetit komunal të Kamenicës, Margarita Rushiti, tha se mbështesin këto protest, por që nuk mund të ndërmarin asnjë veprim pasi nuk kanë mjete buxhetore. Që nga fillimi vitit 2018, kemi punuar jashtëzakonisht me analizat se çka duhet të veprojmë, se çka duhet të ndërmarim dhe kostoja e përgjithshme për trajtimin e ujrave të zeza ka dalë diku të jetë 18 milion euro. Fatkeqësisht komuna Kamenicës ka buxhet të pamjaftueshëm ta trajtojë problemin e ujrave të zeza, ndërka që ligjërisht nuk mundemi ta trajtojmë vetëm problemin e korritinit në përgjithësi. Kemi kontaktuar me shumë organizata ndërkombëtare të cilat merren me trajtimin e ujrave të zeza, por që nuk kemi marrë ndonjë përgjigje pozitive. Gjithashtu jemi drejtuar me kërkesë Ministrisë së Integrimeve Evropiane, Zhvillimit Ekonomik dhe Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor për të parë mundësitë nëse ky projekt i Kamenicës do të mundet që të hyjë në projektet e nivelit nacional si prioritet. Për këtë gjë kemi marrë përgjigje pozitive. Banorët e korretinit të Kamenicës protestuan edhe të hënën dhe të martën që shkoj, duke kërkuar ndërprerjen e ujrave të zeza në lumë. Vetëm 4.7% e komunitetit serb ka besim në policinë e Kosovës, madje të njëjtit e shohin si institucionin më të korruptuar. Të të dhëna i nxori Qendra Kosovare për studime të sigurisë nga raporti perceptimi i komunitetit serb kundrejt policisë së Kosovës. Raporti Qendrës Kosovare për studime të sigurisë paraqet qëndrimin e komunitetit serb ndaj policisë së Kosovës në komunat me shumicë serbe, duke u fokusuar në 4 komunat veriore. Marrëdhëniet politike me dy shteteve kanë bërë që edhe policia e Kosovës dhe policia e Serbisë mos të kenë bashkëpunim zyrtar, dhe gjithashtu përfundon marrëveshjeve të arritur apo mos bllokim të proceseve të anarsimit në organizata ndërkombëtare. Serbia me gjitha forcat e përkrahura prej disa shteteve si Rusia e ka penguar anarsimin e Kosovës në Interpol. Dhe jetimisht, si pasoj, veriu i Kosovës është bërë një tokë, një pushë gjellore për aktivitetet të krimit të organizumë dhe për dhe të tejnë kushtimisht aratisje të kriminalve të ndryshëm dhe së gjetjen që ku ata kanë gjetur të krehen në pikrish në veri të rendë. Si pas Balajt, komuniteti serb vazhdon të jetë skeptik ndaj policisë Kosovës. Vetëm 4.7% i besojnë policisë. Përderisa gjithë shtetarët në banonetin kësovar të siguris e konsiderojnë prokurorin dhe gjithësorin si dy institucionet më korruptuara në Kosovë, komunitetet sërbe shetë policinë e Kosovës institucionin më të korruptuara në Kosovë. Komunitetet sërbe sënë që edhe shtetarëve stacionet më të alta, që janë e mësht janë shtetarë sërbi, janë korruptum dhe hezitojnë i besu edhe stacionet që i kanë komunat e veta. Besim hoti nga policia e Kosovës në Mitrovicën e Veriut, ndërka që vlerësoj se serbet nuk i shohin policet e Kosovës si armiq. Parimisht të se dalin se kemi një besushmëri dikur edhe 4.7% që bje se janë miq të policisë Kosovës, a i pjesët 95.3%
do të ishte të shqitjen armisht policisë Kosovës që parimisht nuk qëndron. Sigurisht, sarë flasim për sigurim, flasim për një qështje ndjenje. Nuk është qështje cila ajo mund të ndërtohet me materialet ndryshme, por qështje ndjenje është pandaj. Edhe policia Kosovës me gjithë mekanizmat e saj në vazhdimësi bën përpjekjet maksimale për të rikthyer ose për të ngritur ose për të siguruar këndjen të qytetarëve. Ndërsa Xhelal Sveç nga lëvizja vetë vendosje tha se politika shumë shpesh di të marrë vendime të gabuara dhe të bartet faj institucioneve të tjera. Pjese e parashojnë të ardhmën e tyre. Dhe të thëtë vështirësi jashtëzakonisht të madhe për institucionet e sigurisë atje kanë sjellë dhe aventurat e ndryshme edhe të vetë presidentit Kosovës i cili ka folë për ndarje të Kosovës. Kjo ka shkaktu, pastaj edhe mobilizim gjithë atyre të cilët e kanë dëshiruar këte në teren, drejt për drejt. Edhe prandaj kemi dy rafshe të bashkëpunimit të të njëjtit komunitet për derisa pjestarët e komunitetit sërb në jug të lumit i bër janë e pranojnë sistemin edhe janë më kooperativ me institucionet e Kosovës të njëjtit komunitet në veri të lumit i bër janë më përjashtus. Në rekomandimet e Qendrës Kosovare për studime të sigurisë, thuhet se edhe Inspektorati Policor i Kosovës duhet të rrisë praninë e vet në komunat me shumicë serbe. Sot rreth orës 18 në liçenin e Batllavës, njësia e kërkim shpëtimit në ujëra e FSK-s në bashkëpunim edhe me policinë e Kosovës kanë gjetur trupin e pajetë të ndjerit Shaban Shabani, 55 vjeçar, nga komuna e Obiliqit, i cili u fundos në liçe me 25 gusht. Shabani kishte dalë për shëtitje me varkë në liçe dhe më nuk ishte gjendur, FSK-ja ka 4 ditë që po e kërkonte. Këtu e përfundojmë edicionin 21 Live News. Për më shumë informacioni, klikoni në adresën tonë të internetit www.rtv21.tv. Mirëmbrëmje.